as a Pacon Testution. E Pacon Testution seriozisht përpozitën që e ka tani të krye negociatorit ose të veqës së delegacionit. Ata që mendojnë në kam pas konfrontim me tronda në fillim të mandatit. Dhe janë të i kalu reciprokisht të e një gjurë një tjetër. Ata që mendojnë që prezidenti Thaçi ose krye parlamentari ose krye ministri mund të trajtojnë Kosovën ose interesat e popullit shqiptar në Kosovë, gabojnë thellë dhe bëjnë mëkate të mëdha. Në këtë proceset, prej paraqitjes së parë të UÇK-s dhe transformimit të saj që nuk kanë qenë proceset lehta, është kontributi i pa kontestushëm i Zotit Thaçi. Unë nuk them që ka njerit të gjallë ose individ që mund mos të ketë në një fazë ndo një hapë të qëlluar ose e qëlluar. Por edhe një gjallë ka një ekuivalencë e pozitave në finalen e negociatave ose të negociatave ndërshtetërore. Qëse pala ma e fuqishme, në këtë rast është Serbia, e ka prezidentin pris të ati procesin, Kosova dhe asë ndërkontarët nuk mund të ndrojnë pozitën e prezidentit Serbisë. Pra nuk mund të imponojnë një formatri. Në asë mënyrë. Dhe hajde të jemi shumë të sinqertë. Po edhe e patëm mundësi të ndrojnë Kosova. Unë po e them me bindje në thellë sa i njohë proceset në Kosovë. Sa i kam përjetu ato procese me pëtëm me përkushtim të plotë. Mendoj që prezidenti duhet të prijë, por jo i vetën dhe jo pa një koncept të formun para prakishtë. Bashkan gjithët pozitë e opozitë? Pozitë e opozitë. Do të të proceset shtetërore, unë nuk kam qef me inda pozitë e opozitë. Nuk e përkraj pozitën me mendu me thonë që na vete bojmë shtetin ose vete shkatrujmë shtetin. Këto e në proceset që duhet t'jenë bashkë, dhe pa ego dhe pa fjallore që nuk i përkasin një parlamenti demokratik shfar diskutuat parlamenti. Në letavë që dhe ju ndërhyj për pak qase, sepse ju e nisët këtë përgjigje, duke thënë se raportet me Zotit Thaçi ka qenë pak fragile në të kaluar, ndoshta dhe më shumë se sa pak, që e thashun, është pjeku Zotit Thaçi me kalimin e kohës si politikan apo shfar ka ndryshuar në këtë qëndrim që ju e thoni si tani, si pa kontestushu si në politikë. Së thoni, proceset që kanë gjanë në Rambuje dhe ajo kur Kosova ka dalë maj menqë se Serbia në Rambuje është merit kryesore e Zotit Thaçi. Në atë proces ka qenë edhe prezidenti Rugova. Ka qenë një vijë, apo jo? Po, ka qenë një vijë dhe kryetari akademisë, akademik Idris Zajeti, ka qenë pjesë atë i takimi. Dhe une kam përcjel dhere të dhere e akademisë, ka thonë në gjatë që duhet qëtë qëndrimi, jo e të më thënë kryetar, unë po të sugjerojnë. Këtë fazë, politika ndërkomtare, relacionet ndërkomtare, janë të atila që duhet të përkrajnë krahun e luftës, pa thonë emra. Sepse prezidenti Rugova është meritori i pa kontestushëm krejt histori që autoriteti i Kosovës është kriju mbi punën dhe veprën e prezidentit Rugova. Por në vinë një moment kër një proces lindë, zhvillohet dhe fillon, tjetë më inexistent. Që shënë, Zoja Albright që ishte në atje,
që për ne ka qenë shtylla numër 1 gjithmonë Amerika, po në atë rast. Dhe unë kam pas informacione të duhura gjithmonë. Të duhura, kam thonë që këtë moment duhet të jepet për parësi këti procesi dhe kështu ka përfundu, kështu ka nga. Prej atëherit, nuk ka qenë letë me transformu UÇK-n në TMK, nuk ka qenë procesi letë. Unë në një mënyrë kam qenë bashkën dëgjuesi aty procesi, sepse kam qenë udhëheqës i institucionit kryesor, dhe kam bisedu shpesh. Dhe kjo më ka bërë mu të edit rrugën saktësisht hapave dhe procesin shtetë formusë